tanta gente, fu la folla che mi spinse accanto a te. La tua mano mi sfiorò teneramente, la fiamma dell'amore s'accese in me. Fu così che il nostro sguardo disse t'amo, ed incanto il nostro la tradizionale in spinto. Tra la folla noi sentimmo quel richiamo. Alba Turk Medical Consulting ka 10 vjet pran jush. Kirurgjia e hernieve diskale, kirurgjia e protezave të gjurit, kirurgjia e skoliozës. Alba Turk Medical Consulting, 10 vjet pran jush. Kirurgjia për traumat sportive, kirurgjia e protezave koksofemorale, kirurgjia për zgjatjen e gjymtyrve. Celular 069 20 20 433. Shumë oferta dhe durata për festat nga Spar në këtë fund vit. Për 3 ditë radhazi, 20, 21 dhe 22 dhjetor në të gjithë rrjetin e marketeve Spar dhe Interspar. Çdo një orë do të durohet një sport plot me produktet e Uta. Nxitoni, sepse duratat janë vetëm për 3 ditë. Gëzuar nga Spar. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Ho, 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 ho. Neranzi ju uron gëzuar festat. Ne i zbardhëm ëndrat tuaja, i dhamjet të suaj, aromën dhe freskinë e natyrës. Dame ju çaste të thjeshta, por të parueshme. Gjyrat kujtimeve, i shtuam butësin, u bëm pjesë e pasionit tuaj për t'i sjellë jetë ëndrat tuaja. Deka, gjithmonë me ju. Sa më shumë të shijoni, aq më shumë do të fitoni. Lufra ju dhuron plot durata për tapat e mbledhura nga shishet e qumshtit. Fito me Lufra. Lufra, lider në cilësi. Nuk është ujë thjesht burimi, as oligo mineral. Trebeshina është ujë mineral natural. Ky është dallimi. Çdo transmetimi pa autorizuar është piratimi të drejtës së transmetimit. Pirateria ndalohet dhe ndëshkohet me ligj, sipas përcaktimeve të qartësuara me legjislacionin shqiptar. Çdo subjekt reklamues dhe të gjitha mediat radio-televizive janë të detyruara të zbatojnë me përpikmëri ligjin për të drejtat e transmetimit dhe të mos përdorin asnjë krim artistik pa autorizimin përkatës. Kompania Albatrej Plus është zyrtarisht autorizuar për përfaqësimin dhe mbrojtjen e të drejtave të këtyre krijimeve artistike në Republikën e Shqipërisë. Regjistruar dhe certifikuar sipas legjislacionit shqiptar. Mendimi i parë për ty, për duratën tënde, që tjetë e papritur, të ketë ngjyrën tënde të preferuar, shijen tënde të preferuar, tingullin e këmbësisë, si një mikesh e mirë, si një përkëdhelje hokatare, një duratë që të pëlqen të ndash me të gjithë. Edhe këtë fund vit, mendimi im për ty, shije. Kënaqësi, ngjyrë, kuqelarshe, gëzuar. Më duen para, të marrë kredi? Po, bobo do jetë një makë i vërtet. Statusi familjar. Ambicjet. Grupi i gjakut. Ke sëmundje? Personaliteti. Anomali gjenetike. Ke fshtëpiake. Fëmijë është martese. Nishane. I siguruar. Burra. Burra. Shytet i ke kaluar. Faza e dytë. Kredi në Fibank e merrni shpejt, thjesht dhe me kushtet më të mira. Tek ne gjithmonë është më lehtë. Fibank, cilësia vjen e para.